Aleati më i ngushtë i Partisë Demokratike Fatmir Mediu është ndërruar gjatë kësaj jave në kritikun më të fortë të Lulzim Bashës. Negociatat për vendet e sigurta që duhet ketë Partia Republikane në listën e kandidatëve për deputet Partisë Demokratike kanë ngecur. Dhe krye republikani Mediu në emisionin Spotlight të gazetarit Alban Dutushi ka deklaruar se është gati të garojë vetëm në zgjedhje. Po nuk ram dakord, do dalim dhe vetëm, se Partia Republikane nuk do të stopoj jetën politike të vetën, do të në qovë se nuk do të arrim në një kuptim. Po në rrasë të dilni vetëm janë kostot më të mdhaja për ju, apo për Partinë Demokratike dhe opozitën? Unë mendoj që janë dhe për PD-n dhe për PR-n. Mediu ka sjellë në vëmendje se republikanët janë aleatët tradicional të Partisë Demokratike. Në çdo garë elektorale ata kanë marrë vota, duke argumentuar bindjen e tij se PR duhet të ketë përfaqësi më të madh në listën e kandidatëve për deputet. Ka një histori politike, por ka dhe një shtrirje gjeografike si parti, sepse ka qenë në zgjedhje lokale, në zgjedhje parlamentare tjera, dhe ka krijuar një trend, një bazë elektorale të vetën që llogaritet ndërmjet 40 dhe 50 mijë vota. Ky është trendi historik nga 91-shi deri në vitin 2015 i Partisë Republikane. Ka shkuar dhe 70, ka shkuar dhe 90, por po them si trend, të cilat do të thonë po ti llogarisim nivel kombëtar bëjnë 4-5 mandate. Një muaj nga fati i fundit për regjistrimin e partive në zgjedhje, Lulzim Basha ka arritur një marrëveshje vetëm me aleatët e tij më të vegjël, Shehi, Ndoka e Duka. Por ende Partia Demokratike nuk ka mbyllur negociatat me Republikanët, partinë e drejtuar nga Shpëtimi Drizi, ndërkohë që duhet të saktësojë me LSI-n zonat ku do të garojnë së bashku e ku secila forcë politike me listën e saj të kandidatëve.